Kosova shënon sot 20 vjetorin e hyrjes ushtarake të NATO-s, një ditë e cila tani njihet edhe si dita e lirisë së Kosovës. Në këtë datë historike, autoritetet në Prishtinë kishin ftuar edhe ish-presidentin amerikan Bill Clinton, ish-sekretaren e shtetit Madeleine Albright e shumë personalitete të tjera që ndihmuan në çlirimin e Kosovës. Në këtë eveniment të veçantë ishin të pranishëm edhe presidenti shqiptar Ilir Meta dhe kryeministri Edi Rama. Në përshëndetjen e tij, presidenti kosovar Hashim Thaçi nënvizoi edhe një herë vokacionin perëndimor të Kosovës. 12 qershori është në themelet e identitetit ton, si qytetar, si popull, si Kosovë, si pjesë pandashme e Evropës dhe e perëndimit. Këtë kur nuk do të harrojmë, do të respektojmë për gjithmonë. Sa të ketë jetë dhe njerëz në këto anë, sa të ketë Kosovë mbi këtë tokë, ne do të jemi falenderues për qëndrimin dhe vendimin tuaj njerëzor dhe qytetrues Kosovës. Në emër të qytetarëve të Kosovës, ju them sërish, me sinceritetin dhe përulësin më të madhe, faleminderit. Ne jemi evropian dhe duam të bëhemi shtet antar i bashkimit evropian. Ne jemi perëndimor dhe duam të jemi shtet antar i paktit të NATO-s. Ashtu siç kemi qenë vite më parë të gatshëm për të bërë marrëveshjen historike me Serbinë, ashtu jemi edhe sot të vullnetshëm të bisedojmë për të bërë marrëveshjen gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve si dy shtete të pavarura dhe sovrane. Kosova është mburja, krenaria është fati i ynë. Në këtë ceremoni të madhe festive, organizuar në qendër të Prishtinës, përshëndetën edhe ish-presidenti Clinton dhe ish-sekretarja e shtetit Albright. Më herët, për kontributin e jashtëzakonshëm për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, të dy miqtë të veçantë u nderuan nga presidenti Thaçi me dekoratën e lartë të urdhrit të lirisë.